Edhe unë që i kam gati 60. Kur kemi lind, na kam bërtit veshët o na kam bërtit. Po flasë për në gjinin mashkullore. Kur imi bo fmi, 7 vjeç, na i kanë prej me hoqë. Na kanë bo sunet. Prandaj thënë suneti Resulullahit. Tu rrit, kur na kanë fiju me mësit, prap me hoqë. Kur na kanë fut në dhondër, njerë që ka ardhë hoxha, po dhe na kanë rejh ma shpine me hoqë. Kur kemi fillu ta bojmë jetën, pure grue, s'ka shku as 3 muj, 6, 1 vjet, i kanë bo se hire grus, i kanë bo se hire burre. Hajde thuni që nuk o që është. Ta qëjmë të filan hoxhe se kënon mirë. Se i ka hi gjini, e gjinoja. Se gjinët qenë kanë edhe musliman dhe edhe jo musliman. Edhe ky qeni këto që ka ardhë, e ko gjinin musliman, se është i mirë, apo se? Qinin gjene kiti? Gjinin musliman? Hajde thuni që nuk o që është. Unë po du të rritë mu që programu, ne kemi nevoj për pare, ne kemi nevoj për lek, ne kemi nevoj për banesa, ne kemi nevoj për jetë me infrastrukturë më të mirë, ne kemi nevoj për kushte ekologjike, për me marë frim, ne kemi nevoj mos me shku në banatore me ble barna, se jemi krejt smut. E jo ashkan Gashioglu me bëf për pjetë me Kasamoglu na falën në gjuma, apo jo. Dhe sot është mjaft normale që edhe kryetarin e parlamentit e shet duke shkuar ta falë xhuman në xhami, dhe kjo sot nuk përbën më lajm.